Ora News bardh me detajet që farë ka ndodhur në 18 shtatorë në Elbasan ku përplas makina zë vendës drejtorit policis. Në gjarja njësin orë njëzet në lagjen Syria Dylgjerin në rrugë, para dere së tregut të agru ushimor të Elbasanit. Makina e policis, me 4 oficerë policie brenda, njëri prej të cilve zë vendës drejtori i policis i qarku të Elbasan, kishtë ndaluar për kontrol automjetin të i për Rover i cili polëviz dhe drejt Zaranikës. Makina drejtoj nga Endri Chopi, andërsa Ledio Zabeli ishte pasajer në vendin e parë. Këti automjeti më herët ishte bërë thirje për të ndaluar dhe është ndalur për para dere se tregut agro ushimor informon ora njuz. Ndetaj që të qojë në ndjekje në policis ishte një radio dore në gjashme me atët uniformave blu që mbante në dorë shtetasi Ledi Ozabeli. Në momentin e ndalimit makinës, policia kërkon radion, por a i tentoj që tja lërojës së tregut Valmir Dedja. Policën dërhyn dhe nuk lejuan. Kur policët i kërkuan dokumentet e makines drejtuësit e automjetit, Hendri Qopja u ka thënë se mjeti ishte në pronsi të shtetasit Petrit Qela, nërka ishme styre dhe punojzve të policis ka pasur një debat për disa minuta. Kjo, sepse u është kërkuar që të qonin makine në policin vendore për verifikim. Në ndim të patrullës ka shkuar dhe një furgon policie Shqiponia dhe një tjetër patrull policie. Pas i ka rënda njëri prej punozve të policis ka hipur në Range Rover bashkë me drejtuosin e mjetit, Endri Qopjan, dërsa Ledi Ozabeli, e kështë futur në furgonin e policis Shqiponia, bëjnë të ditur burimet për ora njuzë. Nërsa bëshin gati të lëvizi me makinë drejtë komisariatit policis, një automjet të tipa udin gjyre ka ardhur me shpetësi. Pas i është futur me s'dy makinave të policis, automjeti Volkswagen, auto vetur dhe furgonit patrullës policis, Audi kanë deshur në pjesën ansore të mjetit auto vetur me targ policie MB002AA. Përplasja kanë dodru nga krahu i shoferit në prava kolpë, si burimet për ora njuzë. Makina me njëherë ka hyrë në teritorin e tregut agro ushqimor, ndërsa porta e të cilit ishte hapur nga roja me pult komandimi. Nga ky manovrimi i drejtuesit makines Saudi u rrezikua dukshëm jeta oficerëve të policisë që ishin brenda kësaj makine. Mbajnë ditur burimet nga grupi hetimor. Më pas njëri prej policëve që lloi me armë zjarri në ajër. Në këtë moment e drejtuës si Saudi u largua me shpetësi në brendësit e tregut dhe pas hapje supportës, makina u gjithë në dhe parkuar pra një restoranti. Automjetik ishte gërvishti në piesën ansore dhe majtas nga krau i shoferit, ndërsa shiriti u gjetë në tokë. Kjo përforcoj dyshimi se ishte këj mjeti që ka goditur dhe automjeti në policisë. Për këtë njari gjukata dhe masën e sigurisë ares me burg për Valmir Dedjan, 24 vjetë që roje i tregut agro shimor në pronsi të biznesmenit Petrit Qela dhe për ledi Ozabelin, ndërsa u lanë ares shtëpije Klemen Gjaferi, në kërkim është shtetas i dyshuar Suel Qela.